Pietra. Emrin. Shadie Zengjini. Çfarë keni, Shadie? Nga gjuri vuaj. Ç'të ka gjuri ti? Kur ngjese zbres shkallët, nuk e përthyej dot. Ni. Ulu aty. Ulu. Tjetri. Ika, ika. Emrin, ju lutem. Miltjav. Miltjav kush? Harusha. Harusha. Çfarë keni, Miltjav? Laringu. Ha? Mirë, në rregull. Në rregull, ulu atë. Faleminderit. Tjetri. Si e mirë? Emrin. Mark Bisha. Çfarë keni, Mark? Penisi. Kam probleme me penisin. Si mund të thoni? Të kam këtë po të them, moj zonjë. Pse ju duket e hishme ju, që të flisni me zë të lartë në një ambient ku ka burra dhe gra dhe të zini në gojë? Po mirë, unë s'fola me zot lart, unë me zot ulët e thash, më vjen keq. Nuk zihet në ambientet tona me gojë. Ah, po atëre që ke timbra pa bote, moj motër. Po nuk zije në gojë në kohën e diktaturës poshtër, jo tani. More zotëri. Po shikon filma ti? Libra të lexoj, ndaj revista, ndaj këngë ta dëgjoj. Këto vjershat e fundit i ke lexuar ti apo hiç? Nuk më duhen fare vjershat mua. Nuk më duhet fare. Këtu nuk flitet kështu dhe pik. Po mirë, moj, si të ta shpjegoj unë hallin që më ka sjellë doktori juaj? Ja mos i gjithë të tjerët. Ti e dëgjove zonjën si tha, më dhëm gjurit. Po mirë, moj, unë s'kam s'më dhëm gjuri, unë kam probleme me... Thuaj, diçka tjetër. Thuaj për shkakun që më dhëm këmba, më dhëm veshja. Dhe, kur të hysh aty ke doktori, mund t'ja thuash doktorit një për një çfarë halli ke. Po mirë, tani mua më shpëtoj, e thash. Do dalësh jashtë tash, s'ka. Do dal jashtë. Po. Nuk keni pse më nxjerrni jashtë tani, u bë, e thash. Jo, mos më thuaj më u bë. Dil tani, dil. Edhe mbar radhën dhe të flasësh siç është për të folur kur të vish. Hajde, për jashtë thash. Na morti, ku shkon ti? Në fund të jashtë. Zot, ky paska marajër. Ulu atë. Tjetri. Emrin. Taib. Çfarë keni, Taib? Frymarrja më mundon. Aha. Mirë. Ulu aty, ulu. Pas ke marrë ajër si puna ime. Pietra. Asi me bali. Moj, asi me, çfarë ke? Gjurin kam. Gjurin dhe ti si ajo tjetra. Ty, kur ngjitesh, apo kur zbret të dhëmbë? Dhe kur ngjitem dhe kur zbres. Mi, ullu aty, ullu. Ullu. Tjetri. Emrin? Mark Bisha. Çfarë keni? Veshi. Veshi. Çfarë ju ka veshi, Mark? Jo, kështu nuk është se kam ndonjë problem, me thënë të drejtën, mirë duket, vetëm se kur urinoj më djeg shumë.